Okej. Pas këra blete, mirë se vini videon e re, mirë se vini videon e parë për 2023-ën. Mas një dyove që i bona pushim, sot po ja nisem me një video 3, me një spjegim 3, se qysh e kumbo qëtë video. Mas pore se qysh me gjeru qëtë video, sanin e porë që e kom bo është që e kom gjeru kishe jam të këcy për pjetë, edhe dhe më thonë që e video kon 4K 25 frame për sekund, se nuk kom vynë ata me bo ka dole në i sen. Tani është pjesa ku e gjeroj vetin kishe kom rinë tokë, edhe kjo është i njëti sen, 4K 25 frame për sekund. Tani e kom gjeru pjesën e dronit, ku e kopi dronin edhe e lëshoj prej poshtit, shkoj deri nalt edhe prap kthejna poshtë, që me simulu kishe që one veç kom këcy për pjetë. Pjesa e dronit të gjiru 4K 60 frame për sekund. Arsyeja pse po 60 është që më ka vyt për slow motion rast nevoje me e pas. Nuk është që më ka vyt paqare, po e kom bo që me pas. Edhe mas dronit është pjesa e green screenës, ku e kom gjiru 1080 60 frame për sekund, edhe shëterin e ka pas dikon 1320. Pse e kom bo shëterin 1320? Arsyeja është që kur të bajsh green screen, është mirë me rrit shëterin për shkak që kur të heksh ngjyrën e gjelbërt mos me pas blur edhe me dal domethënë objekti pastër. Çten kon hopat e xhirimit, tash i kena edhe hopat e editimit. Këta mundi me bë edhe në Premiere Pro, po unë e kam bën në After Effects. Arsyeja është që po du sa më shumë me mëso After Effects-in, se nuk është që ka pas diçka ekstra që s'ke mujt me bën Premiere Pro. Tash jena në After Effects edhe kena kriju një projekt 3, ku këto i kena disa foldera. Folderi Sonit është video që jam bo me Sony, folderi dronit video me dron, edhe audio i kena masanaj sound effects. Edhe sekuenca është 2160 piksela me 3840, që do më thonë është 4K për vertikal, edhe 25 frame për sekund. Tani, kur i kom qitë videot këto, qka e në konë 60 frame për sekund, për shemëll dronit, i kom bo interpret footage edhe prej main, do më thonë frame rate originale kom 59 që përbje 60, edhe unë e kom bo conform të frame rate 25 frame që me dalë ma smooth. Qashtu i kom bo edhe të green screena pjesë që i kom gjiru 60 frame për sekund. Ok, tash po ina të sekuenca pak ma në fillim. Do me thonë, në fillim krejt që a kom bo është që e kom qitë videon, që kjo që është unë e të këqyrë në kamerë, edhe e kom afru deri të pjesa ku unë e kom këcy. Edhe që të e kom nalë, tash kena fillu me videon e dronit. Dhe krejt që kom po videon e dronit, të më thonë qka e kom që përpjet, edhe qka kom orë prap që jam këthy. Qa që ka pos, te efektet që ka kom përdurët të droni janë time remapping, që i bjen të Premiera speed and duration. Fillim do me thonë e kom bo shumë shpejt të unë gjitë, që do kom ma ka dole, edhe në fund të bo prap shpejt. Qysh me kriju për shembull një time remapping, veç e klikon me djathtën, edhe shkon te time, edhe ban enable time remapping, edhe tani për shembull shkon ku dush që don ti, e lën një keyframe edhe mundesh me afru edhe me largu. Që kjo është esenca e time remapping. Tash unë s'po shkoj bash çdo sen me jau shpjegu prej fillimit, po veç ju me e kuptu esencën se që bo dhe me po vetë. Po tani s'ka pas blur, do me thonë, edhe kom shku te efektet të onash, edhe e kom lyp radial blur, edhe i ka pas qëto settingsa kjo radial blur. Tani ja kom shtu edhe Gaussian blur, që është një blur pak ma shumë me e bo ma njët me videon e ma pashme që e kom pas dorën. Edhe do me thonë, fillim të dyja pësha një keyframe-at për se cilën, prej 100 do me thonë ka pas radial blur, të largu e të hek bluri, edhe në fund është 0 bluri, tani bëhet 100. Shumë e thjesht, nuk ka në farë metode ma shumë. Pjesa e dronit u kry. Te pjesa unë e të këqyrë në kamerë, edhe këto veç në fillim e kam një zoom të vogël, që të transformi mëni me po. Arsye që e kom bo zoomin është se kur e losha veç dorën që shto, edhe dalsha në videon e dronit, u vrejke shumë një dalim i madh që dorën e kom hek, edhe e kom bo zoom që me u largu prej dorës, do me thonë me u kon e gjelbër qëto. Kena shku edhe te legs, do me thonë te comp, në fillim e kom bo një cut me pen tool, do me thonë e kom prej videon tak. Edhe e kom bo drag and drop qët effect, që është key light 1.2, në veç e shkruni te effects key light, edhe e keni qëta qëto, e bani drag and drop në video, edhe tani e kaltën screen color se cila është e jotja, e ban pak ma shumë me screen gain, për shembull i përmirëson vart këpi videos tone, nuk do me thonë që është e njëjtë, mundohu sa ma shumë e pas green screen-ën e pastërt, unë e kom bo screen gain e 120, screen balance 99, edhe këtë tjerat nuk është që i kom prejk shumë, edhe që ta më do këtë kom prejk pak të screen mat. Tani legs flying i kom bo pre-compose, e keni dy mënyra që të për me bo pre-compose, e para është me i marrë që të key lightin, do më thonë kur të bani leave all attributes in legs flying company,
i merrni që të kilojtin edhe masit bëhet pre-compose e qetni që aty. Dhe më thonë, After Effects e merr automatik. E nëse bani move all attributes into the new composition, i bjen që krejt që të shaj ke bo që to, lejnë ta edhe veç bane pre-compose edhe ane nëse me zarra efekte për mi. Sikur në Premiere kur të bëjsh nest, dhe më thonë këtë efektet mesin për mas, edhe ke bëhet nest, kryo diçka e re. Në qëtë kuptime kum bëhet dhone, dhe më thonë dytën, masa ne, kësojna i kum shtu edhe pak transform ose scale. Që pi bjen, kur jam njës për pjetë, dhe më thonë scale-i u konë 200 ose shumë a ofre janë konë komt, për arsye që me i përshtot me komt e mija originale. Dhe më thonë, qëta janë komt në videon e parë, edhe qëta janë komt në videon e dytë qëto. Pi vrejni qëto. Edhe tash momentin që unë shkoj të hecë për para, komt janë nisin të bo scale. Pi vrejni këtë vijen e kaft këto, që të regon që është të bo scale. Janë lëviz komt janë aktru, tani prap në fund të afru droni ka toka, e të e bo scale komt prap që janë konë sikur në fillim. Edhe kësojna i kum shtu njëtin efekt, radial blur edhe Gaussian blur, veç i kum bo copy-paste prej videos të kalume, dhe më thonë prej dronit, i kum qitë në këta. Për me bo copy-paste, është shumë e thjesht, që shto e selekton njënën, e manë ctrl shtypt, e selekton tjetër, e klikon ctrl C, edhe për shembull delte këtë rast për donin të zbritja, që e banë ctrl V edhe masan janë rreq keyframe-a. Tash pjesa fundit është veç zbritja, do me thonë veç e kum bo një cut këtë gjatë ashpër, edhe ja kum shtu zbritjes një transform, që i bjen qëto është 0%, edhe për shembull kur është tu afru të zbritja, e bëj prej 0-s në 100%. Është shumë me thjesht, është sikur në Premiere, dhe me thonë me kliku orën edhe e ba një keyframe. Tani, te që kjo one të këqyrë në kamerë opacity, edhe kjo është i njëjti sen, e kum bo pak si blending, që në Premiere nëse i shikon hala malet e kështë bo veç crossfade, po këto e duplifikova këtë video. Edhe thjesht veç opacity i kum bo prej 100 në 0, dhe më thonë se kjo e nakon veç në 100, edhe shkojna të hup të bo 0, edhe dalmi në videone tjetër. Tani krejtë fund jam mënu me abon gjyrat sa ma njët. Ka njëherë që ki pjesë është pak ma triki, unë jam mënu prej qësoj pjesës gjelbër qëto, me këtë pjesën e dronit, me i bashku në gjyrat. Arsyeja është ka njerë që u mashtirë se droni për shembull e ka një color grade ma ndryshe, e merë color grade ma ndryshe, edhe pjesa tjetër është e kamerës për shembull që edhe kjo më marrë color grade pak ma ndryshe. Por me bo export, kom shkru te file, e kom bo export, edhe add to Adobe Media Encoder Q, edhe veç e kom bo render këto. Keni edhe çka që video, shpresoj që ju ka pëlqy. Jepnëm ideja edhe për me bo video tricks tjera, qënëm nëse keni po na i kontakto, kone mëj me ndryshu pak për veti, ose te ke fundi mëj me bo të njëjtën, veç me po a mujna me bo qatë video, ose qatë trick. Po besoj që kjo është teknika se qysh kena me shku si vjet, një video trick në Instagram, nëse së më keni follow banëmne, edhe qatë video trick kena me bo speakimin në YouTube. Mos harro me bo subscribe edhe na shijmë në video në ardhshme. Peace out.